Di që për shembull do të marri, do të bëj si jam i fiksu mas teje edhe ti rri gjithë kohës, a kupton, mi fjalë me atë menje, me atë sikletin, se u do më thirrë, do më bojë në telefon, do më telefonoj, edhe unë tak të marr ty për shembull, të marr ty për shembull në orën 7 mëngjesi, se unë atëherë qohem. Ti sa po ke flet, ta kam qirë bleu, ta kam qi familjen. Edhe cila ishte pyetja, se se mora vesh pyetjen, o. Pyetja ishte lesh me qime moj Fatime. Do të marr unë pra ty, thash, të marr në 7 mëngjesi, edhe pse ti ke 2 orë që je shtrip. Edhe çfarë është pyetja? Që do ta A hap hap telefonin. telefonin, thomë, gjatë gjithë kohës kur shumë kur të marrin unë. A je për shembull apo je në ato se fle, se qa bëthun, e le telefonin aty, edhe nuk e vret shumë menje për shembull do mor ai ose kështu nesën. Tani varet nga. Ore, e di qa, se gjërat bëhen kur janë dy anshme, kur janë reciproke, a kupton? Ha. Po ik mërsi u qiva motrat me gjithë dulla, dulla 30 vetë në live, do rrit merrem këtu me varikarista. O ti S'ne dimi, unë më sa plaku, po kurva një dhe vetëm qiva Shqipërisë, rëb. sa prostitucion kam pa në Kosovë, s'kam pa në asnjë vend të botës, okay, jam futen këto kosovar, ta kupton, gjas me Ka të të ma shaj. Pej, zot, pas ka ik, sa shkruajnë më vlla, jeni njësoj. Shisha thot, jeni njësoj, të dy kurva të degenerume. Po kush po turpron, po ik më se ta, o ti kare. Unë nuk jam unë me atë Sa e mendjen fisime në të shpirt. tate, a A kupton? hong shalafshën. As po turproj njeri, a kupton? Qa Bllokoj po serët turproj? qima. Po ti, Po t'ju idiot, bllok ti po jo turproj motrat. Idiote. Ti s'ke buk tash në shtëpi, o shoqe. Por e ma hangat kare me dullën erë, dulla 30 vetë në live, që më jep një rëndësi kush janë këto motër qima dërë. O shoqe, o shok, se mashkull s'je. He, a Po dëgjove ti, me. sa garazh kam pa në Kosovë, blene. Ha, o dagu. A i do në gjumë. Ha, qisha Po thot, jemi të flasim. dy njësoj, a do Por do martohesh me të përgjigjet ti mu se do ta ha felin e bythës. Ha me të kthesh Sa përgjigje. E di që thonë që ashtu më i bushe, po i këthi më i bushe. Ua! Qa ke fut ti më levo, ti e ke koma karin bibiluc më plak. Ti i fusësh ti kësaj. Qa ti i fusësh ti kësaj më plak, kjo do kart fort. I fusësh ti. Kjo do marrë të jashty e zhiven mirë në bythë të plak. Ta thoti ti i fusësh ti me atë bilin e vogël. Ua, mami, u prisha për kokë tamit. E do në gjuhë shpi. E do në gjuhë. A pra si të ishe me thonë, a hap telefonin, ja për shembull, ishesh para më gjumë ti, do të kisha marrë në telefon, ta kisha hap direkt ti? Direkt, po thom direkt, po ta kishe në gjuhë. Po pse ma bo këtë pyetje? Po unë për shembull kam qef, a kupton, se fen për shembull kur sot do ta marr unë të jetë në duke hongër, duke dhi, a kupton? Duke dhije me tap telefonin. Po po gjitha, pse që të më shef shike, unë desa më do ti mu, desa të kam pas gjitha pjesë të trupit ty unë, E di pse si të më e, shef di ti, të më si shef e kur je edhe në ndërro banjë, atë dashninë e aty do ëndrave. të shoh sa mund të ke bo, sa ke harxhu. Po tash i faret, me kanë, po, ro, pse jo? Po jet i mërzisht i dhënë mas meje, që më do Pa, a di fort, pse, që ti pse të të digjesh shoh, për unë, mu, Lali, unë why do të shoh, not? a di çfarë, do të shoh sa e përkushtuar je për mua, kupton? Edhe sa menon me fjalë për mua, sa ndërron me fjalë, sa më ndjen. Se nëse ti më hap telefonin shpesh mu i bjen se ti e ke menin të unë edhe s'po më tradhton. Po mirë më se tash njeriu mund të mos të hapi telefonin edhe se si del gjumi, jo veç sa tu tradhtu. Pa mirë më tash s'del, s'del, s'ke ç'a bën. Ta qi motrën o Qemal ty e dullës e kush i vjen për mbrapa dullës. Ti shkërdhej më të bukurat e fisit, ti shtnjerëzoj, ti përdhunoj. Ha, Po si Maria bë, po ik moj, ore ore, po se lën namër vlla, e di sa idiot më dukesh më, për zotin. Po qa fame mo, unë jam këtu për të kalu kohën fame, unë s'kam nevojë për lek. Ora, kush është ky dulla më burr, se na fiksuam si dullën, Po a është ai dulla që ka kënu me Noizin? E di çfarë po mi pyeste ato live-et, po ja bëna kështu silent për 10 I minuta. njerë kalamaj si u qiva motrat, u qiva rëbt. Po ku Dili është? jashtë u qiva rëbt në pjellë. Po gjej o vlla. E o shpirt, a di pse kam qef unë ty, a di pse Pse? e të një muj. Po. A di pse kam qef për shembull unë me më hap Ej, telefonin. si pak. Është Dulla du tu hyn live, ata të pranoj apo jo? Po lere mesazh kalama pidhi i motrës, po ik mos u marr më se sa është ai që ka bërë muzikë me Noizin. Ta refuzoj pra. Refuzoj rëpqimit. Okay. Dull të qifsha motra, të shkardhefsha motrën, ta lepifsha mbyll, ta qifsha motrën duke bo Besiana video, nërsi. Qa tiva, pranoje, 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 pranoje. A kalama mër burri i pidh, mo dhe do fame i bibiluci vogël, e të qifsha familje, të qifsha me 30 vetë live. Akoma Për ne, po, më, më. request. Ne, Se do na si burr këtu. Po. O shpirt, e kështu dalim, ne do më hapsh telefonin, ti më pos pa telefonin, unë, mu, a, o Bobi ta shkardhej motrën. Bati Le, që. të keqen. Pse janë aq, pse na shajnë kaq shumë, mor burr? Çfarë kena bë? Janë motër qima, Si kena bë gjë, mor vlla? janë motër qima, janë xhelozët ose unë që i kap të pidhat e mirë, unë e kupton, e sa i nadi i kanë. Kap gjithë pidhat e mirë, me të thënë drejtën. Oh, Ti s'ke ndjek shumë unë është ke live, po unë të pidhat e mirë i skanojnë privat shpirti vogël. Masane e kalojnë ke këto klevjo, ke këto karat, bëjnë si njisha. Pa i qiherë unë, si mirë që jam. oh, shef, Pra, si si, jo, kam karin, e kam karin si jaro, po kuq trupin e karit gjithë damar. Si O jam Ledio, po s'pate foto tuja, edhe identitet këtu, mos qa kot, se s'kam si me Po dëshirë. ikni mër kalamaja si u kam bo një 500 blloqe sot se pja ushqi motrat, po ikni si ushqiva rë pungoj. Dile ja si ushqiva familjet. Ti e gabel, o bo, bo. Hajde, hajde, gabel të shajde, sho. E o shpirt, kur dalë jashtë, kur ta presh biletën ti marrë tu në Francë? Ku të viti e në burg? Po ke burgu pra? Pa hajde vetë në Shqipëri. apo vetë? Qy. A e qi motrën e vetë i dulla çuna live, po e fus në live unë. Po zoti edhe këtu vetëm ma përmendin, gjithkohën. Po janë kështu me këtë se shohin 10 3 vetë që komentojnë njëjtë, janë kështu këta, kupton, janë varikarsa. Këtë punë kanë to. Ua, Ja, po shkruan Joni, atë do fute, fute, thojnë edhe këto. Po, në burg Futi, është, futi, po. fute. Me thënë Joni fut ma karin, mbyll këta thojnë fut ma, fut ma. Kështu janë këto, që ti bësh? Fisqirat. I kam blloku video, u kam qirë. Gjini na i na i kështu, na i O, sharje lëm na, sjellë po, vetëm ta qi kurv, kurv, besën. kurv, ma çat po bëhet më vlla se s'm interesohen, s'm interesohen mendimet që keni për mu. Jeni buburresa për mu. Jessica, ta fus karin mbyll. Se mos do ulem unë ndonjëherë në kafe me ju. O, do fëmijë, dalim thot të ishte dashur pa ju, po fëmijë, ku mërë marrë më bursë. vera ju, ju kara. Hajde, E. hajde. E o shpirt. O janë shumë të këqij. Ore, si duro A do që ti do, a që do me bo sonde me ty unë? E jo, që do me bo sot të di ha mu. Sonde me ty, a që do bëjmë të dy bashkë, unë ta le telefonin kështu, do të gjej zonin ty, unë disa Ah, të bëj. okay. Sa romantike. Ej, po merr dulla, ta pranoj apo jo? Ose fajna si arkiva motrën. No. Po thaj, po si ka mundësi që me mu je aq romantik, me femra të tjera dini të Por na që kur. na që, jo më kështu jam përgjithësi unë, po kush sillet keq, ja ras keq. Po du me të thonë se je shumë e mirë në shpirt, për arsye se je shumë e thjeshtë, je shumë tërheqëse, më ke pëlqyer kur të thash, po të ishim qenë bashk, do kërkoj marrëdhënie, ta kisha mbyll dritaren edhe derën e të kisha pordha, të kisha nejt aty ta gjosh erën, po thej. Apo mund të kisha pikë gjakrat e pidhit. Karakurva mutit do të nxjerr familjarët një nga një. S'kam familjar. Kam mblidh vetëm, do të vdes vetëm. Nxjerr. Po i gara mos përnemi familjar, prekja hunë thotë se kishe qithë. Po le, ma të flasim si duhen o bravo. Është baba im. Mos t'i ka rënë një telefon se të myta. A? Mos t'i ka rënë një telefon të një ty. Jo, pse? Të e myta. Jo, pse je me vërtet xhelos për mua. Tash mos bë kot tash, i thut vërtetën. A bë kot apo thut vërtetën? Tash i thut vërtetën. Se xheloz jam, jam njohin gjitha. Po mirë, tash i Sa jam down me alamet Tash- pidha, se nuk jam down. Vetëm se kam qenë xheloz. Vetëm se kam qenë xheloz, a disa pidhat jam down. Pa pa hali kara, i ke fleni gjumë se blok keni. E i gabi adresë të tjera. E jo shpirt.